Tirana ka nevoj për fusha, ka nevoj për ambiente, ka nevoj për hapsira ku edhe të stërviten ata që do të që do të bëjnë pjesë e këtyre garave. Sot, Tirana nuk ka më asë një hapsirë që mund të kthehet. Sepse Tirana, zhjithë të vide, është goditur digniteti dhe identiteti. Dhe që duhet të them e këta? Digniteti duke shkatruar hapsirat publike, duke mos lënë më hapsirat publike për njerëzit. Uh, identiteti duke shkatruar të rëshimnin kulturore, por këthejmi të kapsirat publike, të kapsirat për fëmijët, të kapsirat për të rindë, të kapsirat për të moshuarit, shumë rralë në për të ranë sot gjenë lagje që mund të kënë pak gjëbrim brënda lagjeve. Kudo kanë birë parlatë. Po të qikohet me vëmëndi dhe me kujdes, hapsira ka, uh, ajo që ka munguar për vite që është vullneti për t'i bërë këto apsira ose për t'i shfridzuar këto apsira, sepse gjithmonë janë par letë ndërtimit, si gjëja më erëndësishme dhe më fitim prurë, se qofë për atër që përndërton, po edhe për atër që firmosë pa diskutim, sepse ashtë kush, asë një kërëtarë bashkia nuk do të firmosë i 100 letë ndërtimin muaj, në, mua, në qofë se nuk i kishte uh, interes, pra në qofë se nuk do shifte biznesmenin para qytetarit. Ka ardhur koj që tiranës i kthehet kë dhe jo biznesmenve, jo oligarkve. Sot, mija dhe tiranës nuk kanë fusha këtë luajnë. Unë jam prind vetë, dhe kam shumë shok dhe mi që janë prind. Një nga biseret më, Uh, zakonshme, mes njëri tjetër është gjithën filan kafe, apo filan lokal që ka lodra këtu, ka lodra brënda, ka lodra jashtë, hajtë provojmë të të qëmë kalamin. Pse, sepse Tirana nuk ka vënde për përfmiët ku mund të luajnë, pra është një ardhme e vjedhur në këtë rast, është një dignitet i cënuar dhe i vjedhur. Dhe unë besoj që kjo do tjetë një nga prioritetet pa diskutim në qeverisin. Po pra, po ku do gjendë në këto ambjente, mm. do të shkatroni kullat të ndërtoni për ndërtoj me një vizion të qartë, me një vizion që sjell perspektiv, dhe kjo do jetë pa diskutim një nga shtyllat e tjera të qeverisjes, diçka që bëhet në perspektiv, diçka që bëhet për të ardhmen, jo sot për sot. Do ju marr një shembull shumë konkret. Bulevardi kryesor i qytetit të Tiranës është bërë para 80 vitesh nga italianët dhe ende sot është arteria kryesore e qytetit. Para 80, 80 vitesh kishte as kishte 8 makina në Tiranë dhe prap sot është një arterie e rëndësishme kryesorë. Pse, sepse është bërë me një vizion për të ardhen, pra është bërë me perspektivë për të ardhen. E një të gjithë të ndodhi dhe këtu, të zhvillohet qyteti me një perspektivë, me një vizion që ndërton për të ardhen. Të gjithë e thonë këtë, zëti Bogdani, mm -hmm. kur janë kandidat, hapsirat të gjelë, bërta asë kush nuk përmënd kulat, ma djetë të gjithë janë kunder betonit, zëtohen se zdo ketë ndërtime beton, por ajo që fërshojnë pastaj uh, është realitivit që kemi sot në Tiran. Po kjo është e bugra, ajo të gjithë janë njësoj dhe se cili vjen uh, në karjerën e vetë politikë, në karjerën e punës uh, vetë, me një bagajsh dhe me një uh, background dhe me një historikë se si ka uh, punuar. Unë uh, kam pas një shprejnë në mini bashkinë dhjetë, e kemi pas mund pësa ju në njësinë bashkjake nëmër dhjetë, uh, në mos ga një shpejë e fanolit, <coughs> që të thoshtë në më mirë se të thuash do të bëj, është të thuash unë bëra. Dhe këtë bëm njësinë bashkjake dhjetë. Oke, okay, kishim premtuar banorve Uh, ideje, iniciativa, projekte, por ajo që bëm ishin gjera konkrete, alternativa konkrete. Dhe që farë do gjëje që kishin premtuar banorëve të njësis djetë, ne e bëm. Gjatë gjithë karierës time... Lë, ka hun pak besimit të kë njerëzit, të ka jo që farë në fushatë, dhe ka jo që shohin në realitet, se sot e kanë të qartë. Absolutisht, se... për ndaj thash uh, që varet nga personi, absolutisht që të gjithë janë njësoj dhe kështë ndryshimi thelpsor, dhe një person, figurën e vetë, e të regon dhe me backgroundin dhe me historikun e punës vetë. Pra në qosin në to 17 vite ke punuar me ndërshmëri me pas tërti, pëse do e prishësh tani në fund? Që ose këto 17 vite në politikë pak të në të mijat, por njëzet e kusur në tërsi që kur kanë baruar shkollën, kam punuar me përkushtim, me devotëshmëri, me pas tërti, pëse duhet a prishë sot në fund? Pra, gjdo njeri, monedën e vetë, ka karakterin e vetë në ratë parë, sepse kjo është qështje karakteri, integriteti është qështje karakteri, është qështje vlera është se vartë me qëfar je ushqyër dhe me qëfar je, uh, je rritur me vlera, dhe është qështje e backgroundit të punës, pra historiku të, të punës. Dhe këtu pasaj besoj që njerëzit uh, e bëjnë bëndalimin, nëse dikush këto gjera që thot i ka realisht këshu si, uh, si që thot, dhe i beson ato që thot, dhe dhe dhe, dhe bëj ato që thot. Dhe unë jam i bindur që qytetarët e tjeranës janë lodhur me njërës që gënjen, me njërës që mashtroj, me njërës që thonë, do mbajnë më mëndë si kretari i bashkisë që bëri më shumë parqe, dërtë ko është kretari i bashkisë që ka bërë më shumë kula në këto 30 vite, si kur të mledhë është Salik Elmendin, Brojkën, Luzim Bashën, Edi Ramën, gjithë bashkë, kërion velia ka dhënë shumë të e për lejë ndërtimi se sa të kanë dhënë këta. Por, nga në tjetër, jam i bindur që qytetarët do arrinë të bëjnë uh, diferencen dhe dalime.